Ndërkohë që po të shinqen pak mbase, se nuk rjetë me si kurën politik, më të kujdeshëm, nuk do të kisha arritur puna këtu. Por mos harrojmë gjë që Rusia bën depresion me armë nukleare në vitin 92-93 nëse nuk merrte ndihmë. Problemi nuk është këtu. Problemi kryesor është Kina, nuk është Rusia. E vërtet është, vetëm duhet të qëndroj edhe pak tek Rusia. Se mund të kaloj edhe te Kina dhe te aliancat e reja të Shteteve të Bashkuara me Filipinë, Japoninë dhe Koreanë e Jugut në këtë, jo, në marrëveshjen e re që që vendet antare të NATO-s nuk kanë më edhe rezerva, sepse i quan në Ukrainë, pra edhe sfondi rezervave ushtarake që ato kishin grumbulluar apo që kishin menduar duket se i kishte bërë të qeta, që nuk do kishte më këtë lloj tradicional të luftës konvencionale. Po gjetur zgjidhja, Poliçani. Po shpresojmë se mirë do jetë. Edhe Gramsci, për te shakave. Po them domethënë që edhe këta nuk i kanë tani porisin kapacitetet e industrive, po kthejnë industrinë. Pra domethënë duket se edhe ata e kishin ndarë mendjen që luftë konvencionale nuk ka më. Sa vite ka që flasin presidentët amerikanë Evropës për të rritur kapacitetet ushtarake? Sa vite ka që i thonë rrisin buxhetin? Obama e thoshte but, Trumpi si ka thënë as dorën Merkelit. Po ka qenë pafalshme që Gjermania fuqia më e madhe industriale në Evropë dhe garanti edhe më i madh. Tre vende kanë qenë që arrinin 2% kur ishte Trump. Jo, e kishte gatishmëri ushtarake para 3 viteve 50%, më pak se helikopterët e Farkës tonë që janë vite 70. Çfarë të them aty? Sa herë u kanë thënë mos bëni biznes energji me Rusinë, që të pasuroni Rusinë me gazin dhe me naftën, por duhet gjemi zgjidhje me SBA-t me vende të tjera. Kush dëgjonte në Evropë? Pse? Sepse ka një problem. Shiko, rrezikët e mëdha gjithmonë i ka perceptuar Amerika dhe Anglia. Themi drejt. Sigurisht. Dhe të dy luftat botërore ka fituar Anglia me Amerikën. Sepse anglosaksonët kanë qenë gjithmonë më të qartë. Edhe për shkak të distancimit gjeografik që kanë me kontinentin. Edhe Anglia është ishull. Dhe Amerika është kontinent. Luftën e parë botërore, luftën e dytë, Evropën nga luftat e shpëtuar SBA-t. Si që në kanë shpëtuar dhe ne, sigurisht, edhe me Kosovën dhe me Shqipërinë 1918. Pse? Sepse janë më të qartë politikisht një, dhe janë më të qartë strategikisht dy. Dhe kanë dhe fuqin për të bërë dhe trimrin për të marrë vendime. I pare që deklaroi ishte Boris Johnson sa nisi lufta në Ukrainë që Putin do përfundoj si Miloševiçi në bandën të akuzuarve për krime lufte. Pse? Sa kishte nisur? Pse? Sepse anglezët e kanë vuajtur kuriz aleancat jo të ndershme evropiane. Ju dinë shumë luftat që janë bërë mes perandorive evropiane. Ja, Turqi, Austri, Austro-Hungari, Rusi, Prusi, Francë. Evropa ka qenë gjendje lufte të tmerrshme për shekuj me radhë. Apo jo? Hera parë në historinë e perëndimit për sa e njohim ne, që ka 80 ca vite pa luftë në Evropë. Po faktikisht, Ukraina është në Evropë. Sot në Evropë ka luftë. Këta nuk kanë dashur ta besojnë, sepse kanë besuar që rusët kanë reflektuar. Do bëhen vend demokratik. Nuk ka kulturë demokratike në Rusi. Sepse nuk ka kulturë individualiste. Kina nuk e percepton individin e lirë. Ata mendojnë për shoqërinë kineze. Janë kolektivisme në pikpamje. Irani është teokraci. Kanë në qendër të tyre besimin të bashkuar në politikën, besimin fetar. Këto reforma, Evropa dhe Amerika i kanë marrë 200, 300, 800 vjet para. Se këtu hapet është i diskutim shumë i madh që nuk e menaxhojmë dot as dy orë emision. Mos na shko deri atje. Por, fakti është ky, që rusët ndihen psikologjikisht kërcënuar pa ndonjë arsye, por ja që kështu funksionojnë, dhe e dyta, duhet gjetur një zgjidhje. O do të rriqet Rusia, o do gjendet një pakt për Ukrainën. Këtu tani ka dy pikpamje që duhen parë se cila do prevalojë. O do njihen territoret e Donbasit dhe të Krimes si teritore të Rusisë, gjë që perëndimi nuk kanë më ta bëjë për një arsye të drejtë në fakt. Sepse andalon dot një fuqi ekspansioniste nëse ti jep një cop që të kërkoj copën tjetër? Mund t'i japi një asociacion perëndimi dhe zgjidh të muhabet. Për këtë ka eksperiencë Odi Kurti si të sabotoj çdo marrëveshje, po besoj që mjaftohem me kaq.